Tashmë fundjava ka marrë një tjetër pamje në qytetin e Gjirokastrës. Risia jetës së natës, kjo fal aktiviteteve të organizuara nga pushteti vendor, por njerëzi edhe vet bizneseve, të cilat ofrojnë argëtim jo vetëm nëpërmjet shërbimeve tradicionale, por edhe muzikës live. Fundjava që lam pas ka vijuar në traditën e sofrës shkodrane, me finalizimin e koncertit në qendër të zonës muzeale, një aktivitet i cili është ndjekur nga qindra vizitorë të qytetit të Gurt. Vetë qytetarët, njerëzit edhe turistët janë shprehur se Gjirokastra është një qytet që ofron argëtim, duke lënë itinerarin e pushimeve të tyre mbresa të veçanta. Po, shumë e bukur. Ja vlen këto aktivitete në fundjavë në Gjirokastër? Po. Jo, nuk rim këtu, ne jemi rim në Itali, po vim me pushime. Ja, kemi ardhë nga Italia, jemi nga Gjirokastra vetë. Si e gjeni qytetin e Gjirokastrës? Shumë të bukur. Jemi nga Gjermania dhe jemi ndalur në Gjirokastër këtë fundjavë. Një eksperiencë e bukur dhe aq më tepër që sot po shijoj muzikë live. Maybe. Shumë bukur. Kena ardhur sonte. Dolëm tash. Shumë na duket bukur. S'kena pa as bukur në Shqipëri që shto se Gjirokastër. Nga jeni vet? Unë jam i Kosovës. Është e parë që vini në Gjirokastër apo derdhë? Era parë. Zhvillohet edhe në fundjavë aktiviteti ndërthurur dhe me ushqimin si do të ishte, si do ta cilësonit. Për ushqim, po sonte kena kërku çiftçi, çish e vatra. Çiftçi, shumë mira. Muzika ndërkaq? Shumë bukur.